28 vjeçta së tret, 1912. Pas fjalëve që tha zoti kryetar, Ismail Qemal Beu, me të cilat tregoi rrezikun e madh, ku ndodhet sot Shqipëria, të gjithë delegatët me një za venduan që Shqipëria më sot të bëhet në vete, e lirë dhe e mosvarme. Shokët e mi të udhës e të halëve, ata që janë këtu, e ata që si kemi pranë, të më falit. E ruanja në zëmër këtë të fshet, jo për vete, po që t'ju atregonja juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar, dhe jashtë më mundonte. A do të arrinin valë të ngrinin flamurin në 28 nëntor? Ju do të pyesni, çbëri 28-a, çbëri 30-a? Por vëllezër dhe motra shqiptar, në një ditë të tillë, në 28 nëntor, të motit 1443, Skënderbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipërisë. Këtë flamur! Vëllezër shqiptar, është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë! Kuvendi i Vlorës hodhi themelet e shtetit të ri sovran shqiptar. Me aktin e 28 nëntorit 1912, sankcionohej e drejta e pamohueshme historike e kombit shqiptar për të qenë i bashkuar, i lirë e i pavarur në trojet e veta, krahas popujve të tjerë të gatishullit ballkanik. Shpallja e pavarësisë ishte një akt me rëndësi jetike për popullin shqiptar. Ajo, nga një ran, mbylli një pok të tërë luftrash e përpjekjesh shekullore për të hequr qafe zgjedhjen e huaj, për të ruajtur tërësinë territoriale të dheut e për të formuar shtetin e lirë kombëtar shqiptar, duke kurorzuar veprën e rilindjes dhe nga ana tjetër hapi një epokë të re, një epokë luftrash e përpjekjesh të tjera për të mbrojtur pavarësinë e fituar nga rreziqet jashtme të brendshme, për të siguruar bashkimin kombëtar, të gjymtuar rënd dhe për të vendosur rendin demokratik. Ngritja e flamurit kombëtar në Vlorë përfaqësonte fitoren e përbashkët të gjitha treveve shqiptare, prej rafshit të Tukagjinit në Verim e deri në Çamarinë në Jug, prej brigjeve të Adriatikut e të Jonit në Perëndim e deri në fushët e Kosovës, rafshit të Pologut, Tetovës e Gostivarit, në Pelgun e Shkupit, në Luginën e Preshevës e të Kumanovës, në Malsinë e Madhe, Ulqinë e Tivar në Lindje. Këto treva, duke marrë pjesë gjallërisht me pushke me pen, në lëvizjen për shlirjen kombëtar, vun gur në themelit e pavarësisë shqiptare, me gjakun e bive më të mirë dhe i hapën rrugën formimit të shtetit shqiptar. Kuvendi i Vlorës e shpalli pavarësinë në emër të gjithë shqiptarëve, të gjitha treveve shqiptare, që dërguan përfaqësuesit e tyre në temp. Ai e trajtoi Shqipërinë një e të pandar, edhe qeveria shqiptare e Ismail Qemalit doli në rafshin ndërkombëtar si përfaqësuese e gjithë popullsisë shqiptare dhe të gjitha tokave shqiptare, edhe pse një pjesë e madhe tyre ishte pushtuar nga ushtritë e shteteve ballkanike. Megjithatë, 28 nëntori gjithmonë është bërë pikë e ndezjes së një ambienti të ri, prej ku është bërë motivi i ringritjes. Bukuria, mahnitse dhe dashuria e pakufishme për bashkimin dhe pavarësinë i kanë ndezur zemrat shqiptare.
Ndaj, kjo datë është përjetim i kënaqësisë për liri. Edhe pse në këtë datë jemi gjysmë e popullit jashtë kufive administrativ, në ndjenjen e çdo shqiptari është kompozuar për herë shfaqja e një tërësie. Ajo ka dalë nga lashtësia e bedeneve të krujës dhe me zë kushtrimin e përshekuj, kambari të ashtoj guximin dhe trimërin shtëpikulleve që rritën trima dhe së mposhtën nga armiqt. Ajo është bërë monumenti më i lartë i ndërgjegjes shqiptare, qofshin ato malësore qytetar, të shtrirë nga Janina e deri në Tivar, apo nga Manastiri e deri në Kalabri. Ajo është bërë jehone kushtrimit që vjen nga largësia, nga Amerika dhe Azia, Evropa dhe Australia. Pra, ne ishim këtu dhe dhe t'jemi dem babadem. Sa mali të bët hi, e hiri mali përsëri. Më në fund, bashkimi kombëtar është i shenjtë dhe i përbotshëm. Se këtyri ideve u thuhej qasje romantike, atëherë dihet se nga romantizmi pikërisht buron atë dashuria, patriotizmi, filozofia dhe histori-gjografia e krijimit të kombit. Dhe ditë e bashkimit shqiptar do të vi, si do mos do historisë. Dhe ditë e bashkimit shqiptar do të vi, si do mos do e drejtësisë. Urimet të 100 vjetorit të pavarësisë u takojnë sovranit, heronjëve, dëshmorë dhe martirëve. Lavdi të rënve për liri, pavarësi, bashkim, ribashkim, zhvillim ekonomik, kulturore, demokratik, në udhëheu në vetë unik. Shqiptar kudo që jeni, në diaspor dhe kudo që frymon në trojet e tua, urime ditë e flamurit, urime pavarësia.